duhet me ikë që këtu. Duhet me ikë nga ky vend sa më shpejt. Se po na ikin kalamojt për lesh, mjumu. Për zotin, hajt ikim sa më shpejt. O mush ku pa hurme. E të se uapja shiljari. Futu mretër se të qiva rëp. Edhe këshu pra hurme për zotin. Ikim Rozalata në në katun edhe merna me plektoria me në gjë tjetër. Me jërë më bënosët shqitësha shpin. Po shqipësha kalamojt që më ikshin për lesh nga ditë më ditë. Me pak fjallë po më dishtin nga rruga zotit. Se kite shku aty ku zbate më uj pilafi. Po kërë rrita Rozalat ishte tjetër gjë komplet. Motrat në pilë. Le që i kësha thonë gruz do merna me blete me këshu. Unë i kësha bo planet që në fillim.